Më 11 shtator 2016, Dibran do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kreun e ri të bashkisë së Dibrës pas shkarkimit të ish-kryetarit Shukri Xhelili dhe refuzimit të kërkesës së tij për rikthim në detyrë nga gjykata kushtetuese. Por, cili është mendimi banorëve të Dibrës për këtë zgjedhje dhe pritshmëria e tyre për zgjedhjen e kreut të ri të bashkisë? Pothuajse në 20 dëshirojnë të përfaqësohen nga njerëz me dinjitet dhe që të shërbejnë komunitetit me punë dhe jo me fjalë boshe. Gjem një njerëz që të punojë për këtë vend. Këta që dhe kandidojnë, dhe pasurohen, dhe krevin vilat hikin nga Tirana dhe braktisin për Shkopin. Kandidaturat të shtrohen popull, marrin pak të 60% në kesë popullit për të kandidu, para se të kandidojnë. Gjemë kandidatin sa më të mirë që i shërbejnë popullit. Nuk kemi shpresa për ndryshim. Të punojnë si kur punojnë Partia Demokratike atë periudhën e parë. Të hapje kanalet, bëje kanale vadice, bëje rrugë, të hapje bëje shkolla. Shumë prej qytetarëve të Dibrës thonë se duan të jepet zë punësimit, kryesisht të moshave të reja dhe të ndryshojnë mënyrën e pritjes dhe komunikimit të zyrtarëve vendor. Të ketë komunikim edhe punësimit jetë në plan të parë. Du të përfaqësohen më shumë të rinjë se sa të vjetrit. Të rinjë sillin më shumë ndryshim, kanë më shumë kështu energji, kanë më shumë ide. Si është problemi i madhor i qytetarëve të Shkopisë apo Dibrës në përgjithësi? Puna, që s'ka shumë vende pa punësia është. Nuk ka rëndësi cila forcë politike mund fiton, mjafton që kryetari të jetë i popullit, si më thonë, të mendoj për popullin edhe të menaxhoj mirë financat, të menaxhoj punët publike. Ndërkohë nga selitë e partive politike në Dibër, jo vetëm nuk ka informacion për emra të mundshëm kandidatësh për kryetar bashkie, por nuk ka asnjë lloj përgatitje për zgjedhjet e 11 shtatorit. Aktualisht, në postin e kryetarit të komanduar të bashkisë së Dibrës është Etem Fida, nga radhët e PDU-s, i cili më herët mbante postin e nën kryetarit të bashkisë.